Kryeqyteti kohëve të fundit po përmbyset nga rreshtet e shiut, të cilat po sjellin edhe dëme materiale. Pamjet të cilat ka arritur të siguroj Tribuna Channel tregojnë pamundësinë e kalimit të këmbësorëve dhe veturave që ishin një ditë më parë në Prishtinë. Tuneli i cili gjendet tek stacioni i autobuseve duket kështu një ditë pas vërshimeve. Dje aty ishte përmbysur një autobus. Por ndër lagjet e prekura në këto vërshime ishte edhe lagja Pejton në kryeqytet. Banorët e kësaj pjese akuzojnë qeverinë lokale dhe ato qendrore për mos rregullimin e rrjetit të kanalizimit. Sipas Bajram Sejdiut, i cili është banor i kësaj lagje, ky rrjet i kanalizimit është shumë i ngushtë për të pranuar kapacitetin e 185 shtëpive që janë në këtë lagje. Sot do shërdemi, si të bjerësi për këtu të ajo rruga që e kretë, kjo kretë, një tjetër e këtu kretë, gjithve që shu që e ka po dome, shu këtu s'ko kalim këtu. A keni po ankesë në komunë? U, so ankesët, as qërë taj beqiri që ka qenë për pora. Por jo vetëm se diju përbalat me problemet e kanalizimit gjatë vërshimeve që kohëve e fundit janë të shpeshta në kryeqytet. Edhe Silvete Zhdrella i tregon problemin e saj dhe përbalin me ujin i cili ja blokon në borën. Këna pos probleme uje për kanalizime ku blokuhen, krejt vjen këtu, ndollet, krejt botë se kur bazant. Ta në mënë mranda, kur vjen mranda, vjen teri të dira tjenë kryt. Kur të nollet, vjen për shote, po mos me posë që ata thos të zollit, unë e kritë mrena me mbërëjet për tyne. Përveç që Komuna e Prishtinës ka shuar shpresën e qytetarëve për kompenzime materiale për familjet e dëmtuara nga shiu, Tribuna Channel ka kontaktuar edhe me nivelin qendror të qeverisjes. Sokol Havolli, shefi kabinetit të kryeministrit Isa Mustafa, ka thënë se ende nuk kanë marrë informata nëse do formohet një komision për vlerësimin e dëmeve të shkaktuara. Pasi sipas Havollit, kjo varet prej qendrës e emergjencave që i trajton këto probleme. Qeveria e Kosovës në rastet e rreshjeve të shiut i kanë ndihmuar shtetit fshenj, Shqipërisë, Japonisë në kohë të tsunamit, gjithashtu edhe vendeve të tjera. Për këto ndihma, Havolli përmes postës elektronike tha që ajo ka qenë vlerë modese në situata krize të mëdha dhe në shenjë simbolike që kanë përshtypjen për miqësi e afërsi. Ka përfunduar Havolli. Tjetër që do të ketë edhe që Kosova nuk do të jetë prezente.